kuptova mirë. Në këto pamje mund ta ndihmojë regjia, siç mund si shohim në ekran me Rin Muxhaedinët janë filmuar duke djegur disa letra. Është kjo tipikisht një zhdukje e provave? Ky paktën ka qenë edhe dyshimi i policisë se pse është kërkuar koha e vën që uniformat blu të vinin në dispozicion për të zbatuar më te edhe urdhrin e gjykatës së posaçme. Dhe pikërisht kjo ka ngritur edhe dyshimet në bazë edhe pamjeve të filmuara me dronë nga uniformat blu gjatë zhvillimit të operacionit. Megjithatë këto dokumenta ndonë se një pjesë e tyre janë djegur, mund të themi se janë gjithashtu pjesë e ekzaminimeve që po kryen nga departamenti i policisë kriminale, i cili është duke hetuar dhe duke parë mënyrën se si ato kanë vrepuar gjatë gjithë operacionit. Por, sa i takon dokumentave shkresore që janë djegur, edhe për ta po kryen ekzaminimet e nevojshme për të parë nëse mund të rikthehet përmbajtja që kanë patur këto dokumenta shkresore, ndërkohë që për pjesën tjetër që është arritur të sekuestrohet nga ana e policisë, po kryen ekzaminime si dhe do të jetë nevojshme që të përkthehen në gjuhën e shqipe, pasi një pjesë e tyre janë në gjuhën iraniane.